Pse u ideali vetë e çojnë atë? Për mua ka rëndësi mos të bëhet më kjo. Të bëhet ky çnjëre për gjithmonë, për jo për mua, po për të gjithë. Se po vriten njerëzit kështu, ç'është kjo kështu? Ti ku ishe në momentin që ndodhi aksioni? Unë isha, kisha një punë këtu te shkallë, tek lokali nesër dhe isha ke shtëpia. Makinën e pash me shpejtësi dhe u bëra merak. Vetëm ku përplas, dëgjova përplasjen te shkalla te shtëpia atje te shkallë. Dëgjova përplasjen. Erdhi mor në moment çu punë e futëm makinë, ai çuna çoj prap. Zakonisht lëvizin shpejt në të rrugë. Lëvizin sa s'kam me ku të vej. Motorra, makina, motorrat pa leje, pa ashtu, lëvizin sa s'kam me ku të vej me. Sa dini ku ndodhej vajza kur ndodhi aksidenti? Vajza këtu është anë rrugës. Anë rrugës. Ja, ti hajde shikoni atje ku ku është ashtu, e kanë larë gjakun këtu. Vër gjak përplasu këtu. Në kok. Ati për mua, ai çuni dali që sot, që tash, po mos të ndodhi na shu se mua çpati për të gjetur më gjetin. Po bë. Vetëm mos të bëhet më, mos të shu. Kam fëmijë të tjerë. Ktu e kam shpinë, ktu e kam jetën time. Ç'a them unë? Ç'a them? Rruga është bërë re së fundi, mendoj se duhet infrastrukturë më e mirë të shmangur, duhet sinjalizim. Ti ishte bërë më gjerë. Më gjerë. Pa jo burra shqyqyrë që asfalt sa të nxjerrë makina. E unë makinë kam. Makinka, e i shoj që ikën me nga danë, nuk ikën me ashuja. Dje murinja njërë ikën nuk janë të pa përmbajqë. Existo si sinjalistika për kemisor të kjo rrugë? Po ka, si nuk ka vijat bardhë aty, nuk ka vijat bardhë aty. Shiko ku është gjaku qupës e tje, e është pëshira që i kam bërë këtu nuk e di, se isha në me qupët. Qupë është vrarë jashtë, nuk është vrarë të vijë bardhë, është vrarë matan. Ja, me sinjalistika ja, me kalime aty e ka, këtu ka vijat bardhë, s'kam të shaj rrugën unë. Është që ke ngusht rruga, po me gjithë qatë, mirësh. Mirësh. Nuk është. Shëse... Makinat ikin të papara. Këtu nuk mjetë veç a bëhet. Makinat shpesit të madhe. Është pa kontrolë gjithë gjë. Mendoni që ka qenë shpejt auto mjetë? A nuk e di, unë nuk isha këtu. Auto mjetë nuk flasë dhëtë. A i shoku jonë është po. Ata unë nuk e pash. Si ju kanë thënë, si kanë ndodhur? Ja, kalamaj këtu, si thot. Edhe doli, a i vinë me shvesi. Si thot, i me shvesi, unë nuk dike. Nuk pash se të flasë kotë. Si është gjendje e vajzës, tani? Rëndës, rëndës, rëndës shumë. Nuk me ndzina salat rëndës.